Je ndarë me Ledrin? Sara Hoxha braktis intervistën. Pyetja nëse Sara Hoxha dhe Ledri Vula janë bashkë, ka trazuar rrjetin prej disa kohesh, duke shkaktuar një zhurmë të madhe në internet, por që asnjëherë nuk e kanë pranuar se janë bashkë apo janë ndarë. Sara u pyet nga gazetari Ronaldo Sharka gjatë premierës së filmit 5 herë jo, nëse është ndarë apo jo me këngëtarin e njohur. Por Sara sërish nuk pranoi të jetë një përgjigje të saktë në lidhje me marrëdhënien e tyre. Në tentativën e Ronaldos për të marrë një përgjigje, Sara u nervozua dhe praktikisht intervistën. Do na e thuash përfundimisht kur do dilni në një reagim publik ti dhe Ledri për situatën tuaj? Sara, kur të mendojmë që jemi gati, paqim, shijojeni filmin. Do më thënë nuk jeni ndarë. Sara, prandaj u eliminove ti, duhet të ndalosh të japësh kaq shumë gojës, kaq shumë, prandaj vazhdoj të jem gazetar. Sara, e kapi lajmin, je shumë i poshtër se the se nuk do e bëje atë pyetjen. Kur të jeni gati, çfarë do të na thoni? Sara, çfarë të duam ne që ju të dini? Jeni apo ju bashkë? Sara largohet nga intervista.